Unë kur nuk doja ta vrisja motrën, vazhdoj të mendoj që s'ka vdekur nga goditja me thik, por që ka vdekur nga alkoli. Mesohet e ketë thënë Marcela Pushani në sallën e gjyqit, ku gjykata e Tiranës i ka lënë këtë të martë masën e sigurisë arrest me burg, për vrasin e motrës Amanda Pushani. Autoria shprehu se nuk ishte qëllim ta vrisje të motrën 37 vjeçare dhe se akoma mendon që e ka ndërruar jetë nga doza e lartë e alkolit. Sipas saj, motra pinte deri në 2 litra alkol në ditë dhe se nuk donte ta lëndonte pasi për të do jipte dhe jetën. Nga ana tjetër, avokati i saj ka deklaruar se klienti e tij ka kryer këtë veprim për t'u vetëmbrojtur. 37 vjeçare Amanda Pushani mbeti e vrarë pas një goditje të vetme në bark nga e motra Marcela Pushani. Fillimisht krimi u tentua të fshi duke u thënë se Amanda ndroi jetë natyralisht, por ekzaminimi i ekspertëve mjekësor nxori në pa të vërtetën trondice. Po ashtu prokuroria ka kërkuar kryerjen e ekzaminimeve të tjera mjekologjore, me të cilave edhe ato të gjurmëve në banesën ku ka ndodhur krimi. Të gjitha këto priten të zbardhin dinamikën e ngjarjes së rënë që ka ndodhur në banesën e viktimës, e cila jeton të së bashku me nënën dhe motrën e saj.